Tashmë të dërgojnë në shkolla për nxënës disa qytetar. Kanë bërë njoftime edhe në televizionin Besa se fillojnë me një organizim të librave dhe tekseve shkollore të viteve të kaluara që t'i dërgojnë në shkolla. Ata kanë shkruar: "Përshëndetje miq, e pashtë arsyeshme të startojmë një grup të ri shkollor, të tillë ku qëllimi është menaxhimi materialeve. Shpesh ndoshta na bjen t'i gjuajmë librat dhe për t'i ruajtur ato dhe ambientin, ne po ofrojmë libra", ka shkruar një qytetar. Kësaj iniciative i bashkangjitet edhe televizioni Besa. U bën thirrje drejtorëve të shkollave, mësimdhënësve dhe gjithë prindërve që tekstet shkollore nga vitet e kaluara t'i sjellin me vete kur t'i dërgojnë fëmijët në shkollë. Lidhur me këtë dhe drejtori i shkollës Semenduraku, Rahim Bektishi, e përkra këtë iniciativë dhe pohon se ka pasur ftesa dhe oferta nga prindërit për diçka të këtill. Ka fluks të madh nxënësve që kanë ardhur në shkollën tonë, por edhe ndërtesa ndërtimet e larta që janë përreth, por edhe 12 fshat qytet kanë bërë që numri me qenë shumë i madh, sidomos në klasat e para, është numri shumë i madh i nxënësve, sa që do të thotë në dy klasa jemi nga 40-40 nxënës dhe në dy klasa tjera të para jemi nga 37-38 nxënës. Është do të thotë problem fillimi sa i përket tekstit mësimor, edhe ditartë ende nuk i kemi marrë. Por do të mundohemi që përmes këtyre ekipeve mobile, por edhe ndihmës së bashkëpunimit me prindër, edhe ne kemi tradicionale se çdo vit, për shembull, nxënësit e klasës 7 u ajapin tekstet mësimore nxënësve të klasëve 6, nxënësve të klasëve 8, klasëve 7, e kështu me radhë. Por do të mundohemi që t'ja dalim. A ka pasur ide nga prindërit për të sjellur librat e fëmijëve të tyre në shkollën tuaj, jo që shkollën tuaj, por në shkollat e gjithë komunës Prizrenit, dhe si ide si e vlerësoni? Po kjo është një ide shumë e mirë, më kanë marrë në telefon disa prindër dhe i kanë sjellur edhe tekstet mësimore, për t'u dhënë, do të thotë, nxënësve të cilët, do të thotë, janë me gjendje të rëndë ekonomike, por çdo vit kemi disa prindër të cilët dëshirojnë me qenë anonim, edhe ju kanë dhuruar edhe nxënës, edhe çanta, edhe tekstet mësimore, edhe fletore, edhe gjitha pajisje të tjera për nxënës. Po, edhe në krahasim me vitet e kaluara, edhe krahasim si vjet në shkollën tonë për regjistrim është kërkesa shumë e madhe. Nxënësve, kemi numër të madh të nxënësve. Klasa një sa i ka, bie fjallë? Në klasën time që se janë 40 nxënës. Dhe janë shumë për një mësuesë ka dhe nxënës në rrethana tani ku kërkohet edhe procedurat e reja të arsimit? Besoj se janë shumë, sepse nxënësit janë më hiperaktiv në krahasim me gjeneratat e kaluara. Si vjet që vjet, çdo gjenerat është pra më hiperaktiv në krahasim me gjeneratat. A mund të marrim sa shtuajnë për nxënësit me këtë fillim të vitit të shkollor? Pra në fillim të vitit të shkollor, të gjithë nxënësve urojmë sukses, të kenë vetëbesim që të mund të përparojnë pra në jetën shkollore të tyre. Sa është e vështirë profesioni mësuesit, misioni mësuesit, kjo profesion? Është sfidë, nuk është profesion, po është mision që kërkon pra të angazhohemi maksimalisht për të mirën e fëmijëve. Edhe disa prindër këtë iniciative kanë përkrahur maksimalisht, duke qenë në përkraje të prindërve dhe nxënësve. Ekipi mobili e Kosovës ka qenë në fakt ideja e drejtorit të shkollës, zotri Rahim Bekteshit. Përmes ti është inisuar një formimi një ekipi në cili do të mire me mbështetjen teknike për prindër të cilët kanë vështirësi, po atësi në vështirësi. Ne kemi punuar gjatë këtyre ditëve dhe do të vazhdojmë punojmë edhe në ditët në vijim dhe mund të themi që jemi përballur me vështirësi të ndryshme nga ana e prindërve, qofshin ato vështirësi teknike, qofshin ato vështirësi në gjetjen e dokumentave dhe në përgjithësi në procesin e aplikimit. Prindrit po e shohin si një iniciativë shumë pozitive, kemi fjalë shumë të mira, kemi lëvdata shumë të mira për drejtorin dhe në përgjithësi për stafin e angazhuar. Jemi në kontakt me prindrit sepse janë edhe prindër të nxënësve të kësaj shkolle dhe nga ka lajmëruar që shumica prej tyre vetë që i kanë pranuar të hollat. Zakonisht procesi i rimbursimit të hollave përmer një javë, dhe në përgjithësi, do me thënë, shumica prej tyre e kanë marrë ato
Ishte ideja e drejtorit të shkollës Raim Bekteshi, i cili inicioi këtë proces, a inkuadroi edhe neve si mësuese në këtë projekt, në këtë ekip mobil. Pra me fillim që nga dita e premte, ne kemi filluar pra të jemi pranë prindërve në gjatë këtij procesi, pra gjatë aplikimit për subvencionim të mjeteve për tekste shkollore. A keni pasur ndonjë sfidë gjatë punës suaj që 2-3 vjet? Si sfidë kryesore po hasim nëpër nxënësit që janë shtetas të Shqipërisë. Pra nuk po kemi zgjidhje se si ata të inkuadrojmë në e-Kosova dhe të bëjmë pra aplikimin në për libra. Po shpresojmë që bashkë me drejtorin e shkollës do të gjendë një zgjidhje edhe për libra të sigurojmë pra këtyre nxënësve. Të shpresojmë se kjo iniciativë edhe do të arrijë sukses jo vetëm në Prizren, po në të gjithë Kosovën.